Fillimisht lejoni të falenderoj nxënësit e muzikës së shkollës së muzikës Prenke Akova, dy nxënësit Arditin dhe Endritin për këtë performancë të mrekullueshme që na sollën. Një duar trokitje. I nderuar kryeministri i Kosovës zotri Ramush Haradinaj, i nderuar ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë zotri Shoqëri Bytyqi, zotri Boris Sharlovski, udhëheqësi i projektit të GIZ. Të nderuar përfaqësues të organizatave dhe institucioneve vendore dhe ndërkombëtare, të nderuar mësimdhënës dhe ju shumë të dashur nxënës. Mirë se vini në aktivitetin publik të organizuar në kuadër të fushatës për arsim më të mirë në Kosovë. Mirë se keni ardhur. Ndoshta dikujt nga ju i kujtohet kur e filluam këtë fushatë, që ishte para një viti, pikërisht nga ky vend. Dhe që nga ajo kohë janë bërë aktivitetet të ndryshme nga 11 organizata të ndryshme të udhëhequra nga Ministria e Arsimit. Gjitha këto organizata dhanë një kontribut të madh në ngritjen e cilësisë së arsimit dhe ne i falenderojmë shumë. Po ashtu sot jemi mbledhur këtu për ta drejtuar zërin tonë drejt qeverisë dhe për të kërkuar që arsimi në Kosovë të jetë prioriteti numër 1 në vend. Faleminderit shumë. Mirë, po sot jemi ndalur të një temë më e veçantë. Sot kemi vënë një theks më të veçantë për fshirja e prindërve në arsimimin e fëmijëve të tyre. Me datën 1 nëntor të vitit 2017 e kemi lancuar gjithashtu zotimin për veprim të përbashkët. A e dini se sa nënshkrime kemi mbledhur që nga ajo kohë? Plot 124.000 nënshkrime. Ku shumë nxënës, prindër, mësimdhënës dhe qytetar kanë kërkuar rritjen e cilësisë së arsimit duke e bërë pra edhe një herë po e cek arsimimin prioritet numër 1 në vendin tonë. Gjitha këto nënshkrime të grumbulluara, thash mbi 124.000 nënshkrime, para 4 muajsh i kemi dorëzuar te kryeministri i Kosovës zotri Ramush Haradinaj. E me që jemi te kryeministri i Kosovës, tani kam nderin të ftoj për një fjalë të rastit zotrin Ramush Haradinaj, i cili na ka nderuar me prezencën e tij. E presim me duar trokitje të ngrohtë kryeministrin e Kosovës. Faleminderit. Dashur fëmijë, nuk keni ikë për orë, e mirë shumë. Tashti, unë kom pas fatin, para një kohë, me marrë një peticion, pra një punë të madhe që kanë bërë disa fëmijë, shumë, sikur ashtë juj, edhe në atë peticion ata kanë kërkuar që Kosova me vendosë arsimin si prioritet, pra me pas parasysh. Edhe kur i kom taku këta fëmin, aty ka qenë edhe Boris Sharlovski, që kështë aty Borisi, edhe Libori, pastaj nga BE-ja kanë qenë, po e kemi këtu edhe ministrin, Shoqërin, Bytyqin, të arsimit, Teuta Haxhiun, që është deputete, i Metre Shitin, i Këshillit Prindërve, UNICEF-in, Edonën, Teutën, pra gjitha mishtë mirë. Po pse jemi sot bashkë? Pse jemi bashku këtu? Pra, roli i prindve në arsimin e fëmijëve edhe fushata për arsimin më të mirë në Kosovë. Pra, roli i prindve për arsimin e fëmijëve edhe fushata për arsimin më të mirë në Kosovë. Edhe unë jam prind, po sot unë jam një detyrë tjetër, jam me tregu edhe çka ka bërë qeveria që atë peticionin që e ko marë me respektu. E tash unë i kom të lajme të mira, edhe po i filloj me i thonë të lajme të mira. E para, mos harroni që është me rëndësi, për arsim të mirë, duhet me i respektue arsimtarët, profesorët, edukatorët, edhe i kemi dhe sindikatën këtu, i falenderoj shumë, po ligji, po ashtu, për paga, edhe disa ligje tjera e respektojnë pak ma shumë, jo sa duhet, që ata meritojnë shumë, pra mësues, arsimtarët, edukatorët,
profesorët meritojnë shumë, po me gjithë atë ne i kemi respektu pak ma shumë se deri tash, me paga, me kujdes. Pra kjo është me rëndësi. Pastaj, e kemi vendos arsimin, që një nga prioritetet kryesore tjetë e shtonë. E qysh vërtetohet kjo, sepse në këtë frymë, pra në këtë rëndësi si prioritet, bugjeti i vitit, pra që vije parashe shumën prej 300 milion euros dediku arsimit. Pra është 12% me shumë, 12% ma shumë se në vitin që jelojmë, në vitin tjetër, për në këtë vit që jemë. 19 ka ma shumë bugjet për arsim. Zakonisht qeveria që jep ma shumë bugjet për arsim, do me thonë e ka me rëndësi arsimin shumë. Nikosisht, ajo që është mirë me edit, ose e kemi rritë bugjetin në komuna, pra dediku arsimit në komuna, jo 185 milion euro për vitin 2019, që do të thot në komunat e Kosovës, pra, kanë 14 milion ma shumë në vitin që vjenë se sa në këtë vit. Pra, e kuptoni, në nivelin komunal, e kemi rritë bugjetin. Qka kam bet në bo më të mirë? Po, plan programet, pra kurikullin, menagjimin e shkollave, besa edhe diçka du të me bo, me i hek partit për i shkollave, me i lonë shkolla, ku profesorët, edukatorët, arsimtarët, edhe nxanësit, janë aty, ata janë me dhanë dijen e ju jini me e marë. Atere, më lejoni tashti me thonë për fund, me i falenderue fëmijët që kanë marrë atë iniciativen e peticionit, edhe nëse janë këtu shumë falenderit jeni më të mirë, bravo, më lejoni me falenderue veçanisht, pra Gizin Gjerman, Gizi është një organizat e Gjermanisë, e cila pashtu përna përkra në arsim, me i falenderue BE-n, UNICEF-in, të gjithë, edhe kuptohet, me ju thonë, shumë suksese, gjithë profesorëve, gjithë edukatorëve, po pashtu edhe ministrisë suksese, pra që të kemi arsim të mirë. Falenderit të mirë shumë. E falenderojmë Kryeministrin e Kosovës, zotrin Ramush Haradinaj, për këtë fjalim, për përkushtimin tuaj, për këtë çështje, si dhe për gjitha këto këshilla shumë të vlefshme që ju dha, se si duhet të silemi me mësimdhënësit tanë. Dërsa tani në nduar trokitjen tuaj, kam kënaqësinë dhe nderin të ftoj zotrin Shoqëri Bytyqi, Ministrimi i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. E presim nduar trokitje. Të dashur nxënës, përshëndetje për gjithëve. As kënaqësi me qenë mesin e juaj këtu. Për neve sot është një nder i veçantë, po ashtu që në mesin tonë është edhe kryeministri i Kosovës zotëra Ramush Haradinaj, që e përshëndesim po ashtu. E falenderojmë shumë si çdo herë Boris Adovskin, përfaqësuesi Gizit dhe partneri ju në kryesor në të bërit arsimin më të mirë në Kosovë, që po na ndihmon jashtëzakonisht shumë. E përshëndes po ashtu deputetën të Udazju që është sot me ne. Një përshëndetje shkon për sindikatën, kryetarin zotin Jashari, që vazhdimisht është në përkranjeve për të bërë një arsim më të mirë. Përshëndes të gjithë strukturat tjera të pranishme dhe drejtorin e edukatës në Prishtinë, po ashtu që sot është me ne. Për mua është një nder, një kënaqësi e veçantë, që të jem sot këtu për të festuar një vjetore në fillimit të një fushate të rëndësishme. Pa kishim fatin që ta hapëm këtë fushatë, po të njëjtin shesh, të merrim përgjegjësi dhe të trasënim një rrugë cilën e meritojnë të rinjët tanë, fëmijët tanë. Çdo fushat e ka një peshë, e ka një rëndësi. Por që të bëjmë fushat për të pasur një arsim më të mirë, është fushata më e rëndësishme që mund ta ketë vendi jonë. Ne e ndëgjuam edhe kryeministrin, i cili si qeveri ka bërë hapa shumë pozitiv për të kushtuar një rëndësi të veçantë arsimit, edhe tani kjo neve na shton përgjegjësinë më shumë ne si ministri, dhe po ashtu edhe gjithë aktorët tjerë që janë të përfshirë në sistemin arsimor, që vërtet punojnë më shumë që ju ta keni një tarme të ndritshme. Derisa ne themi vazhdimisht, ju të rinjët tanë, ju fëmijët tanë, jeni pasuria kryesore e jona, ne duhet gjithçka të bëjmë për pasurinë kryesore në Kosovë. Aja çka kemi bërë nga data kur ne kemi hapë fushatën bashkë me partnerin Gizin dhe shumë partnerë tjerë ndërkombëtar të cilët vazhdimisht kanë qenë me ne, nuk kemi ndalur se rreshturi përveç të me i kry punët ditore dhe obligimet ditore që i kemi
qoftë si ministri, qoftë në nivelin lokal të shkollave dhe të menaxhimit të shkollave, vazhdimisht kemi diskutuar për të eliminuar çdo dobësi që ekzistojnë në sistemin arsimor në Kosovë, për të trasuar një sistem me standarde të larta. Dhe gjatë këtë kësaj periudhe kemi bërë një fushat mirë për vetëdijsin përgjithshëm që arsimi të jetë prioritet kryesor në Kosovë. Ja kemi arrit, edhe vetë kryeministri potencoi, sepse rritja e buxhetit tregon që kemi një prioritet të madh. Pastaj kemi identifikuar cilët janë aktorët kryesorë që mund të ndihmojnë ndryshimet që ka nevojë sistemi arsimor. Dhe jemi të bindur se kur të bëhemi gjithë bashk, çdo dobësi që e kemi mund ta eliminojmë. Dhe për këtë arsye sot i kemi ftuar që prindërit ta kenë një rol shumë të rëndësishëm në pjesëmarrjen aktive në shkollë. Ne së bashku me partnerin tonë Gizin dhe të tjerët, për vitin 2019 i kemi identifikuar 4 shtylla kryesore, të cilat do ta bëjnë arsimin më të mirë, do ta bëjnë arsimin më cilësor. Edhe në kuadër të këtyre 4 shtyllave janë 2 shtylla kryesore për cilin një rol shumë të rëndësishëm duhet ta luajnë prindërit. Dhe për atë ne së bashku me ju fëmijë po ju bëjmë ftesë prindërve, gjithë prindërve, që të jenë pjesëmarrës në këto shtylla të rëndësishme të arsimit në Kosovë. Cilat janë këto shtylla? Ta menaxhojmë shkollën bashkë. Pra, jo vetëm ministria, jo vetëm pushteti lokal, jo vetëm drejtori i shkollave, po që të jetë edhe prindëri rolin kryesor në menaxhimin e shkollës, sepse prindërit ja dojnë më të mirën juve, fëmijëve tanë. Dhe për këtë arsye ne i ftojmë prindërit që të jenë aktiv në këtë gjë, për të cilën ne do të marrim hapa konkret për të implikuar në çdo vendimarrje të qeverisjes së shkollës. Përveç kësaj, prindërit do të jenë këshilltarët e tonë të vazhdueshëm për metodat e reja që ne po planifikojmë të aplikojmë në shkolla, metodat e reja që kanë nevojë edhe semblance që kena nevojë me ia ofru fëmijëve tanë, sepse fëmijët tanë janë fëmijë të Evropës, janë fëmijë perëndimor dhe duhet të jenë të edukuar në frymën perëndimore. Për këtë ne kemi një vendosmëri për të arritur dhe jam i sigurt me partnerët, me angazhimin tonë përbashkët, me pjesëmarrjen shumë aktorëve për fshi rolin kryesor të prindërve, këtë ne do t'ja arrijmë. Urime fëmijë, jeni sigurt që jemi duke shkuar në rrugë të mbarë. Zëvar. Faleminderit shumë, zotëri Shoqëri Bytyqi. Ndërsa tani në skenë të vinë një zotëri i cili ka bërë shumë dhe vazhdon të bëjë shumë për ngritjen e cilësisë së arsimit në Kosovë. E ftoj me kënaqësi në skenë zotrin Boris Sharlovski, udhëhec i GIZ. E presim me duar trokitje. Shumë duar trokitje. This is my only Albanian word. Sorry. Kjo është fjala vetëm në gjuhën shqipe që e di. Kërkoj falje. So, Honorable Prime Minister Haradinaj, Honorable Minister Bytyqi, Honorable Deputy Chair of the Parliamentary Committee on Education, Ms. Tiuta Hajiu, dear advisors, journalists, guests and colleagues, warm welcome to all of you. Pra, nderuari kryeministër Haradinaj, nderuari ministër Bytyqi, nderuara deputete kryesuese e Komisionit Parlamentar për Arsimin zonja Hajiu, të nderuar shqiptar, gazetar, mysafir dhe koleg, ju dëshiroj mirëseardhje të ngrohtë. You might think that I have forgot somebody. Ndoshta mendoni që kam haruar diçka. I wanted to welcome all of you. Dua t'ju dëshiroj mirëseardhje gjithë juve. Because you came have a quite long distance to cover. Some of you came from prison, others from Gjilan, and some of course from Pristina. Sepse ju keni ardhur nga largësi, domethënë nga distanca të largëta, disa nga ju keni udhëtuar nga Prizreni, disa nga Gjilani dhe disa nga ju nga Prishtina. But I'm very happy that you are here because today we are speaking about your future. Mirë po jam shumë i lumtur që jeni këtu sot, sepse sot po flasim për të ardhmen tuaj. As Tiuta has already announced, today we are celebrating
1 year's anniversary of the campaign for better education in Kosovo. Si sa dhe të uta, sot po e festojmë përvjetorin e parë të fushatës për arsime më të mirë në Kosovë. So I hope it's not boring for you, but I would like to give some ideas what has happened during the last year. Ndoshta shpresoj që të mos jetë mërzitshme për ju, por unë do t'ju jepsha vërtet do t'i përmendja disa ide për gjërat që kanë ndodhur gjatë vitit të kaluar. So 1 year ago, and perhaps some of you have been here, we have launched the campaign for better education. It's exactly today, 1 year ago, on this place. Pra, pikërisht një vit më parë në të njëjtin vend kemi filluar fushatën për arsime më të mirë dhe disa nga ju kanë qenë edhe atëherë të pranishëm. And at that moment, we launched a campaign together with 11 partners, Teuta already mentioned, under the responsibility of the Ministry of Education. Dhe pikërisht atëherë Teuta dash më përmendi që kemi filluar fushatën së bashku me 11 partner dhe me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. But why did we do that? Po pse kemi bërë këtë? We wanted to raise education at the first level of priority. Sepse kemi dashur të ngrisim arsimin në linjën e parë të prioriteteve. Why? Because this is about your future, about your perspective in life. Pse? Sepse kjo ka të bëjë me të ardhmen tuaj dhe me perspektivën tuaj në të ardhmen. So, since then, perhaps some of you remember, we have launched a petition, a pledge for action. Dhe ndoshta disa prej juve ju kujtohet që prej atëherë kemi filluar me një peticion ose mbledhje të nënshkrimeve. And since 1 year, there were 124,000 people signing this pledge for action. Dhe për një vit, më shumë se 120.000 njerëz e kanë nënshkruar peticionin. I would like to repeat 125,000 signatures. Do datë përsëris 125.000 nënshkrime janë It's a marrë. lot. Janë shumë. Yes, it's really a lot. Vërtet shumë. And I must tell, the Prime Minister was one of the first to sign this pledge last year. Thank you for that. Dhe më duhet të them që kryeministri ishte i pari që ka nënshkruar zotimin atëherë, kështu që faleminderit. Of course, this was not only us. It was the support with many organizations like PEN, like the Kosovo Youth Council, or like the Teachers Union, who have contributed to collect these Mirë, po signatures. natyrisht, ne nuk kemi qenë të vetëm në mbledhjen e këtyre nënshkrime, ka qenë edhe PEN-i, edhe Këshilli Kosovar i Rinisë ose Këshilli Rinor i Kosovës dhe Unioni i Mësimdhënësve. So what was the idea? What did we want to reach with that pledge? Çfarë ishte ideja? Do të thënë, çka donim të arrinim ne me atë zotim? We wanted to have better teaching and good teachers. Kemi dashur të kemi mësimdhënie më të mirë dhe mësimdhënës më të mirë. We were saying good learning needs good textbooks. Sepse nxënia e mirë ose të mësuarit e mirë ka nevojë për tekste shkollore të mira. Good schools need the involvement of everybody, including you and your parents. Shkollat e mira ka nevojë për përfshirjen e secilit, duke i përfshirë juve dhe prindrit tuaj. And good and inclusive school systems include all children, no child to be left behind. Dhe sistemet e mira dhe gjithë përfshirëse shkollore i përfshin të gjithë fëmijët, domethënë të mos lihet askush pas. So when we had collected these 124,000 signatures, on 17th of July, we met the Prime Minister in his office. Kur I kemi mbledhur këto 124.000 nënshkrimet, më 17 korrik kemi takuar kryeministrin në zyrën e tij. And you remember, Prime Minister, we handed over tons of signatures. Dhe ju kujtohet kryeministri, ju kemi dorëzuar shumë nënshkrimin e një vend. One of our demands was to increase the budget of education. Njëra prej kërkesave tona ka qenë për rritjen e buxhetit në arsim. And I must tell you, last Friday we have received very good news. Dhe më duhet t'ju them që të premten e kaluar kemi marrë një lajm shumë të mirë. The budget of Kosovo, it has been mentioned already by the Prime Minister, will be raised by 12%. Dhe buxheti I Kosovës, e përmendi edhe kryeministri, do të rritet 12% për arsimin. Yeah, it's great. And I think you all know good school needs money. This is a fact. Dhe besoj që gjithë e dini që për shkollat mira nevojiten parat. Yeah. But it does not only need a lot of money, we need good laws. Good laws
Yeah. Ne nuk na vijte vetëm parat, shumë parat për arsim, por edhe ligje të mira për arsim. So we are very happy to inform you that by the end of July, a very important law has been passed, the Law on Education Inspectorate. Dhe doja t'ju them që një gjë shumë e mirë ka ndodhur në fund të korrikut, është aprovuar ligji për inspektoratin arsimor. And I'm very happy that the Parliamentary Commission and TIUTA has supported this process very much. Dhe më vjen shumë mirë që Komisioni Parlamentar për Arsim dhe TIUTA kanë mbështetur shumë këtë proces. Yeah, thank you, TIUTA. Faleminderit TIUTA. And you know, another law will be passed soon, hopefully the law on textbooks, which is a very important one too. Dhe një ligj tjetër po ashtu shumë i rëndësishëm do të aprovohet së shpejti dhe ai është ligji për testet shkollore. So I think we can be quite proud. We have reached quite a lot during that first year. Mendoj që mund të jemi krenar sepse kemi arritur goxha shumë gjëra gjatë vitit të parë. And this was because of you signing the pledge for action. Thank you. Dhe kjo ka qenë për arsye se ju e keni nënshkruar zotimin për veprem. Ju faleminderit. Yeah, you. However, the campaign has not come to an end yet. There are lots of things to be done. Megjithatë, fushata ende s'ka përfunduar, kanë mbetur edhe shumë gjëra për të kryer. So what shall we do in the upcoming year? Çka duhet bëjmë pra në vitin që po vjen? Today, we want to ask your parents and your teachers to support you even better, to become better in your educational development. Këtë vit dëshirojmë të lusim, ose të kërkojmë nga prindrit dhe mësimdhënësit tuaj që t'ju mbështesin më shumë që të zhvillohen më tutje në këtë aspekt. How can they do it? How can your parents and your teachers support you better? Si mund t'ju mbështesin më shumë prindërit tuaj dhe mësimdhënësit? First of all, we want them to become role models for you. Së pari duam që ata të jenë model për ju. Then, to show you how learning can become more fun. Learning can become fun. Dhe pastaj ti tregoj se si nxënja ose nxënja e mësimit mund të bëhet marrëgëtuese. And both parents and students can encourage you to become better students. Dhe edhe prindrit e mësimdhënësit ju inkurajojnë juve që të bëheni nxënës më të mirë. You're certainly good students, but you can perhaps improve. Me siguri jeni nxënës të mirë, po ndoshta mund të përmirësoni edhe më. And your parents, they can become involved in your schools. Edhe prindrit tuaj mund të përfshihen në punën e shkollës. So lots of ideas what can be done. Pra ka shumë ide se çka mund bëhet. So, by the way, you can find lots of leaflets, these ones. Yes, where you can find further explanation. Pra mund t'i merrni këto fletushka dhe në to do të gjeni më shumë shpjegime. On behalf of German Technical Cooperation and all partners of the campaign, anyhow, I would like to underline that this campaign has not come to an end, but it will be continued. Në emër të bashkëpunimit Gjerman Teknik dhe gjithë partnerëve tanë, ju përgëzojmë, po kjo fushatës ka përfunduar ende. There are still many aspects that need to be improved in the field of education, we all know. Dhe ka shumë aspekte që duhet të përmirësohen në fushën e arsimit, e dim gjithë. And for that reason, of course, we hope that even more money will come into the education sector. Dhe për këtë arsye shpresojmë që më shumë para do të investohen në sistemin e arsimit. That our Minister Butici, will encourage schools for better education, even better education. Dhe Ministri Butici do të inkurajojë shkolla që parevojë për arsimin më të mirë. And all together we will roll out local and school-based activities, and we will discuss jointly with you how to improve the system. Dhe ne po gjithë së bashku do të merremi me aktivitete shkollore dhe lokale për të arritur këtë qëllim. So coming to an end, I would like to encourage you, students, to do your best in the school. Dhe tash me që po ja afrohemi fundit, unë doja t'ju them, t'ju inkurajoj juve nxënës së dashur që të bëni më të mirë, shumë të mirë në shkollë. Try to become engaged in school activities. Përpiquni të angazhoni në aktivitete shkollore. Respect your teachers and schoolmates. Respektoni mësimdhënësit tuaj, si dhe shokët e klasës, shoqet. And I promise you the rest is under the responsibility of us, the adults. Dhe pjesa tjetër është përgjegjësia jona e të rriturve. And thank you very much
and let's keep join forces and continue. Dhe faleminderit shumë, beti bashkojmë forcat për arsim më të mirë. Thank you. E falenderojmë edhe njerë zotin Boris Charlovski për punën e tij të palodhshme. Ju jemi shumë mirënjohës. Faleminderit. Ndërsa tani e dini kënd dua ta përshëndes? Juve. Një përshëndetje të veçantë për gjithë juve fëmijë të dashur që shumica keni ardhur nga komuna e Prizrenit, Gjilanit dhe Prishtinës, apo që të gjej një herë? Prizreni, Gjilani, Prishtina. Po ashtu dua të tek se nxënësit që i kemi të mbledhur sot këtu janë pjesë e 10 shkollave fituese të projektit Shkolla Kampion, një iniciativë tjetër e re kjo e filluar nga Gez. Faleminderit njerë shumë që keni ardhur dhe po na e zbukuroni këtë event. Ndërsa tani është momenti të shfaqet një video mbi përfshirjen e prindërve në arsimimin e fëmijëve të tyre, e cila është përgatitur në kuadër të fushatës për arsim më të mirë. Ta ndjekim? Faleminderit. Unë i ndihmoj Hanës me detyrat e matematikës. Jo, unë nuk i bëj ato, por i jap ide ose orientoj ku mund të gjej ndihmën, ndërsa zgjidhjen e gjen vetë. Unë kujdesem që ajo gjithmonë të bëj detyrat e saj. Unë, si antar i Këshillit të Prindërve, marr iniciativë Unë i ndihmoj Hanës me detyrat e matematikës. Unë nuk i bëj ato, por i jap ide ose orientoj ku mund të gjej ndihmën. Një video shumë e bukur për përfshirjen e prindërve në procesin e edukimit dhe arsimimit të fëmijëve. Unë shpresoj shumë që edhe prindrit tuaj janë shumë të përkushtuar në procesin e arsimimit tuaj, apo jo? Kam drejt? Shpresoj që po. Ndërsa tani do të kemi edhe një diskutim të shkurtër me disa personazhe që janë të përfshirë në mënyra të ndryshme në fushën e arsimimit. Ftoj në skenë me kënaqësi zonjën Teuta Haxhiu, zëvendës kryetare e Komisionit Parlamentar për Arsim, e presim me duar trokitje. Zotrin Ymret Reshiti, kryetari i Këshillit të Prindërve, si dhe zonjën Kozeta Imami, përfaqësuese e UNICEF. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Atëherë, mund ta apojmë.